dhe për imazhin e Shqipërisë turistike. Absolutisht, zoti Cirenishti nuk e di se na përcjellin sigurisht këtë mëngjes, po pothuaj se çdo të dytën ditë e kemi një informacion për Shqipërinë. E kemi një informacion që një media shumë prestigjioze, kudo qoftë në Evropë ose edhe përtej në Amerikë, në Australi, gjithandej, e shkruan një shkrim, një artikull, një reportazh, një dokumentar për Bregdetin, për Rivierën, për natyrën shqiptare, kudo qoftë. Kështu që vërtet Shqipëria i ka arritur tashmë majat e promovimit dhe prezantimit të turizmit. Mirëmëngjes një herë, përshëndetje. Përshëndesim Fatos. Mirëmëngjes dhe mirë se u gjeta. Në fakt Agroni u tregua pak modest, por ne në Mirëmëngjes si Kosovë çdo ditë kemi informacione për Shqipërinë, për turizmin atje, për potencialin e jashtëzakonshëm turistik që ka Shqipëria realisht. Hoti e tha, po tha Shqipëria i ka shitë të gjitha vendet, nuk ka më vend për verës, më thuj pak, jo vetëm për verës, por edhe për këtë pranverë. E dëgjova pak zotin Hoti dhe e përgëzoi sepse është me gjithmonë një pasionat për sa i përket të zhvillimit të turizmit në Kosovë dhe është prezent në çdo lloj aktiviteti që zhvillon industria e turizmit në Shqipëri. Kështu që edhe ka shumë të drejtë, duke u nisur edhe nga ai 6% që ai me të drejtë e kërkon, sepse për akomodim Shqipëria po bën disa vite, ne bëm një, po them, gati 10 vjet domthon luftuam për ta përfituar të 6% dhe tani më edhe qeveria shqiptare e ka kuptuar që ulja e në 6% e akomodimit ka sjell një që ka bërë të mundur që biznesi shqiptar po dhe ai huaj të kthej syt nga Shqipëria për të kryer investimet dhe Shqipëria është këtu ku është, siç e dim, domethënë ashtu siç e thatë dhe ju që ka një interes të shtuar për sa i përket vizitave të tur operatorëve të turistëve europian për të vizituar Shqipërinë. Pra ja kemi parë, si thonë në gjuhë popullore, ja kemi parë hajrin, uljen e të vëshës nga 20% në 6%. Kështu që politikat që bën qeverit janë të vështira, domethënë për të ndërmarrë pasi realisht kanë koste financiare, por kur duke parë që produkti final është shumë pozitiv, duhet marrë në konsiderat. Kështu që çdo lloj politike në favor të biznesit, edhe pse ka koste si fillim, patjetër që benefitet e kësaj gjë i merr në një periudhë të ardhshme, por është e sigurt që do ndikoj pozitivisht për zhvillimin e industrisë turizmit për ato që po flasim aktualisht. Mirë, në fakt, ka një bashkëpunim, e përmendit dhe zoti Hoti këtu, Fatos, që ka një promovim e para nga kryeministri i Shqipërisë dhe nga njerëzit strukturat më të larta të shtetit atje, promovim të turizmit, sepse vërtet po e shohin që kjo është një mundësi e mirë për me u promovu e para Shqipëria, por edhe për me u rritë ekonomikisht, apo jo. Realisht, sot Shqipëria jeton shumë mirë edhe fal turizmit, ose kryesisht fal turizmit, apo jo? Si me thonë, nuk përfiton veç pronarët e hotelive, përfiton edhe ai i fundit që punon diçka edhe që një ushqim caktuar, një produkt caktuar e sjell edhe për ju te kuzhinat e juaja. Patjetër që është një industri që industria e turizmit nuk është një industri që punon vetëm, por punon me shumë sektorë të tjerë të ekonomisë dhe nëse kemi të bëjmë, nëse industria funksionon shumë mirë, do funksionojnë të gjithë industritë të tjera, sepse duhen produktet bujësore, blegtorale, peshkimi, industria e lehtë, të cilët pasi se industria e turizmit është industri që amortizon shumë veten e vet dhe çdo vit duhen rinovuar për shkak të të kërkesave që kanë turistët dhe tur operatorët me të cilët bashkëpunojnë ne, kështu që pavarësisht se duket sigur ajo funksionon në vet, domethënë, por po ta shikosh, po ta analizosh, janë shumë sektorë të tjerë të cilët janë të lidhur me industrinë e turizmit, kështu që mendoj që turizmi është në Shqipëri po bëhet lokomotiva e zhvillimit ekonomik të vendit. Këtë gjë nuk e mendonin para, jo më lart se para 6-7 vitesh. Sot jemi në këtë fazë që jemi që edhe qeveria shqiptare e ka bërë prioritet zhvillimin e turizmit, pasi e shikon që përveç se është një shpresë shumë pozitive për të bërë të mundur që shqiptarët të kalkulojnë dhe të thonë që nuk kemi arsye pse të ikim në një vend tjetër të punojmë, por të i kthejnë syt edhe për sa i përket punësimit, i kthejnë syt nga kjo, nëse kjo industri do vazhdojë me këtë trend që është, jam i sigurt që shumë shqiptarë të cilët edhe kanë ikur, ashtu si kur ndodh realisht, janë shumë shqiptarë të cilët kanë fituar një eksperiencë në vendet e tjera ku ka turizëm të zhvilluar, por na kthehen pasi edhe ne shikojmë që e vetja mënyrë për të mbajtur
për të mbajtur punonjësit tan afër strukturave tona është rritja e pagës dhe këtë gjë e kemi bërë vit pas viti. Them që prandaj them që industria e turizmit është një industri që sjell shumë benefite për ekonominë e vendit, por edhe për qëndrueshmërinë përse e përket mundësimit. Bukur, e përmende me të drejt se stimulimi nuk vjen ndryshe, rritja e pagës dhe aty i mban punëtorët. E përmendëm ne në qeljet programit sot se liberalizimi i vizave edhe do ta bëj të vetën. Njerëzit kanë dëshirë të dalin, shëtisin, shohin edhe ndoshta vendet përreth se si zhvillohet turizmi, sidomos në sezonin e verës. Ndoshta Greqinë e kemi pak më afër dhe jemi, le ta themi, pak të kërcënuar. Sa ndjeni këtë, zoti Zerenishti? Apo nuk e keni fare problem, turisti shqiptar i Kosovës vjen aty, do si do, është aty gjithmonë edhe do duhet të ishte, sepse ka qenë gjithmonë edhe do të vazhdoj të bëj. Ne do të themi që Shqipëria është rrethuar nga luan, do më thëmë përse i përket turizmi, sepse ne kemi të rrethuar, kemi konkurencë, Greqinë, Italinë, Kroacinë, edhe Malinezinë, do më thëmë. Por, për fatin tonë të mirë, standardet dhe strukturat hotelierje, arkitektura e strukturave, klima që është në Shqipëri është me gjithmonë breslinëse, por edhe më kryesore nga të gjithë është që hotelierët e kanë kuptuar tashmë që duhet të punojnë fort në të rrisin shërbimin, sepse kanë një konkurencë shumë të madhe. Për sa i përket liberalizimit të vizave që ndodhi në Kosovë, unë jam shumë i lumtur që janë ndodhur, sepse ne e provuam vetë që se sa lehtësuese është për çdo qytetar të Kosovës i cili do të lëvizë lirshëm në përvend dhe rajonit ose atje ku ai dëshiron të vej, do ndikon dhe patjetër edhe në turizmin, edhe në turizmin shqiptar. E pam që, domethënë, muajin e parë unë ndje edhe më shumë në festat e pavarësisë, pam që një boom, domethënë, të shqiptarëve të Kosovës, të cilët erdhën pranë hoteleve tona, tani po kalon në normalitet, por është e pamundur. As Shqipëria dhe as kusht tjetër nuk mund të ndali, dhe më thonë, lëvizin e lirë të qytetarve të Kosovës, kështu që mendoj që ajo do bëjt vetëm, por unë di që Selaniku, ku di unë Roma, e gjitha, dhe më thonë, pavarësisht, sepse do duhem vizituar, sepse njeriu është kulumtus dhe ajo është dhe kënaqësia njeriu, dhe për të vizituar, për të lëvizur, po për sëri them që Shqipëria do jetë një nga destinacionet e cilat nuk do t'ja humbi shkëlqimin e tyre viteve që kanë kaluar më parë. Edhe në fakt, sa i lidhën është turisti i Kosovës me Shqipërinë, po më ne qytetari i Kosovës me Shqipërinë, kjo është dëshmuar disa herë, tashë 25 vjet pas luftës, por edhe sidomos në vitin e pandemisë për shembull. E di që, si më thonë, realisht turisti i Kosovës, vizitori i Kosovës e ka pas shpëtuar ashtu thuaj atëherë, si më thonë, turizmin në Shqipëri në atë sezon. Në një vit kus mund të turizëm patriotik, kus mund të lëviznim për të këtyre kufive. Edhe mos ma kishë bërë këtë pyetje, sa herë që dalëm në televizion e shqiptar, mi e për mundësia dhe në publik, e them jam shumë falenderus, sidomos atë periudhë, atë pikërisht atë që tha dhe ju, që në kohën e pandemisë, por jo vetëm pandemisë, gjatë gjithë kësaj periudhe, qytetari i Kosovës ka qenë shumë prezent në hotelet shqiptare, në bregdetin shqiptar, dhe unë gjithë gjithmonë rasin dhe du t'i falenderoj pa masë, sepse përveç se du t'a themi që ishte i vetmi kanal, do më thënë, ku mund të pushojsh, por përsëri, do më thënë, ata nuk hezituan dhe e mbajtën gjallë, sidomos viti 2020-2021 ka qenë 2 vite shumë vendimtare për industrinë, nëse industria do fikësh fare dhe nuk do kishe prezent qytetarët e Kosovës, sigurisht që do ta kishim shumë të vështirë dhe nuk do ishim në këtë fazë që ishim, sepse nëse do të ndërprisim totalisht 2 vite, do frenojsh 2 vite industria, atëherë do ishe pa mundur, do më thënë, për të mbijetuar dhe për të qenë këta që jemi sot, sepse Shqipëria tashmë, ashtu si që thatë dhe ju, po marketohet fort, po vizitohet nga artist të mëdhej, po vizitohet nga biznesmen të cilë po shprej interes madh, biznesmen që kanë një eksperiencë të jashtëzakonshme në fushën e turizmit, dhe themi se jemi në rrugën e mbarë, por kjo nuk do të thotë që, sepse është një industri shumë delikate, ashtu si zhvijen një punë shumë e madhe, ashtu edhe mund të tkurret, mund të shkatërrohet gjithçka nëse ne nuk jemi, nuk punojmë fort për të rritur standardet, për të rritur shërbimet tona që turistët që na vizitojnë ne duhet të gjejnë jo më ato që ju premtojnë, po diçka edhe më shumë.
E kam dëgjuar këtë edhe këtë dilemë një herë, nuk e di në media shqiptare diku bilem duket e kam dëgjuar nga dikush që thoshte se më thon kjo mund të jetë një bumerang, mund të jetë një bum i madh njerëzve që po vijnë, po e shohin, po mandej nëse, si më thon, nëse ka një vazhdimsi, nëse ka konsistencë, nëse kemi vazhdueshëm rritje të numrit të turistëve, tregojmë që e kemi bërë punën mirë. Nëse ndodhe kundërta thuhet që thjesht kjo është si pasojë një reklame të madhe që është bërë, edhe më njerëzit nuk vijnë sepse, si më thon, janë darë të zhgënjur me atë që kam parë. Pra nuk është sipas pritjeve të tyre. Në Shqipëri s'po ndodh kjo, po ndodh, si më thon, e kundërta realisht, e mira. Si më thon, nga vitin e vet veç po rritet numri i turistëve. Pra vin ata edhe don të kënaqur edhe mandej e dim që vin vitin tjetër, po se po edhe promovojnë edhe tek shokët, miqt, njerëzit e tyre të afërt. Është një industria turizmit është një biznes shumë delikat. Jam plotësisht dakord, domethënë edhe me perceptimin që është për këtë lloj industrie, sepse por ajo që është mendoj unë që është e suksesshme dhe ka funksionuar mirë gjatë kësaj kohe, është që turistët vinë me idenë që është një vend i ri, i sa edhe duhet eksploruar, domethënë dhe ndoshta pritshmëritë e tyre, ato që mendojnë ata se do gjejnë në Shqipëri, është më e madhe se ajo që mendonin fillim kur janë nisur. Dhe kjo është një gjë shumë pozitive. Ama, nëse ne do ta marketojmë fort, domethënë do themi që këtu është me gjithmonë parajs, atëherë do bëjmë shumë gabim sepse do jetë një bumerang i cili do na dëmtojë në të ardhmen, por deri tani ka funksionuar dhe realisht duhet ta themi këtë që në Shqipëria po frekuentohet nga turistë të cilët janë shtresa e mesme e poshtë. Ende në Shqipëri nuk kemi një turizëm elitar, të cilët në këtë fazë që po flasim janë në fazën e llaçit edhe betonit. Do të thënë duhet kaloj disa vite, disa struktura shumë të mira që janë duke u ndërtuar. Besoj se për 3, 4 dhe 5 vjet do të thënë do kemi një turizëm elitar aktualisht. Do të thënë Shqipëria frekuentohet nga turistë me low cost, do të thoja unë, dhe prandaj është dhe numri shumë i madh i vizitorëve që nuk shpenzojnë shumë. Ne a duam ne që të kemi vizitorë të cilët të shpenzojnë me qindra dhe me mijëra euro në ditë? Patjetër që i duam, por do ta themi hapur që ende nuk i kemi këto lloj mundësi, domethënë dhe duhet t'i bëjmë shumë i zmet, edhe kur ulemi diskutojmë, patjetër nuk ka vend, domethënë që nuk preferon që të ketë turist elitar, turist të cilët të japin të frekuentojnë restorante shtrenjta, ku di unë, domethënë të harxojnë lekë pafund, por realisht ne kemi këtë lloj turisti, domethënë turisti mesatar, dhe jemi shumë të lumtur që i kemi, pavarësisht sepse ne do të arrisim, do të mundim të rrisim çmimet, nëse do rrisim shërbimet. Do fokusohemi fort në shërbimet te ajo që ofrojmë ne turistëve. Nëse ne do të rrisim facilitetet, do ta bëjmë një turist të kaloj pushime mbreslënëse, pa tjetër që do të fillojmë të rrisim edhe çmimet dhe do vemi të turist elitar. Por kjo i takon një së ardhme, shu që jemi të lundur që aktualisht Shqipëria do thënë ka një numër të konsiderushëm turistës, nuk nga mendonim që para disa vite që Shqipëria të frekuentojë nga 10 milion turistë. As nuk e imaginonim do të thënë, kur në njëri që mund të shprenet diska të tilë, na dush një super optimizëm, domethënë një njerëz, domethënë përveç optimizmit na dushin të paralizuar gjë që erdhi dita që Shqipëria të frekuentohet nga mbi 10 milion turistë, ka qenë vitin që kaloi dhe si vjet mund vete 12 13 milion. Por thash edhe një herë që është detyra e të gjithë pushteteve, pushtetit qendror, pushtetit vendor, por sidomos e hotelierëve që të rrisin të tjerë shumë të vëmendshme për infrastrukturën rrugore, për shërbimet që është detyrë e hoteleve, por për shumë gjëra të cilat të përbashkëta që mos të çdojmë në asnjë moment përsa i përket ato që presin turistën. Nëse ne do Shqipëria ka bërë një super punë, domethënë përsa i përket pastrimit dhe infrastrukturës rrugore, por ende kemi shumë punë për të bërë. Fatos, përderisa po flet, po amjet mrekullueshme po na shfaqen në ekran. Zdi njeri ju, a është në Maldive, a është në Bora Bora, atje diku, një ujë i kthjellë fantastik, siç është edhe natyrisht bregdeti i jugut të Shqipërisë, por e that një turizëm mesdhetar me turist mesatar, nëse mund ta parafrazoj kështu situatën e turizmit në Shqipëri, pa dyshim që nga viti në vit edhe po ndryshon situata, resortet po bëjnë gjithnjë e më kualitative, më cilësore, më të mira, përfshin shumë çka, pastaj edhe fuqia punëtore është aty, apo e keni
këtë, le ta themi, rrezik pak për fuqin punëtore, i mbani njerëzit të rinj që duan të punojnë aty në Shqipëri me oferta jo se siç e tham me ngritje pagar, sepse vetëm ashtu stimulohen, apo po merrni punëtor nga jashtë në mënyrë që ta plotësoni bëshllëkun e punëtorëve? Kjo e fundit është domosdoshmëri tash, që thonë ja. Po ndonë me shumë biznese, prandaj. Një nga zërat që zë vëllim më të rëndësishëm në industrinë e turizmit është pjesa e fuqisë punëtore. Nuk e mendonin, do më thëmë, para disa vitesh kur kemi filluar biznesin që do arrinim deri këtu. Por jo vetëm Fafa, por të gjithë, se më bëhet reklam, të gjithë hotelet shqiptare kanë hasur shumë vështirësi përsa i përket punojnëse, kështu që janë të detyruar që jashtë të zonit turistik, për shembull, mbajnë një bërthamë punojnësh të cilët edhe pse nuk kanë punë, nuk e justifikojnë veten gjatë dimrit, por janë të detyruar që të mbajnë një numër punojnësh për t'i pasur gjatë verës, sepse biznesi sezonal të gjithë e kanë problemin për sa i përket punësimit, por turizmi e ka edhe më shumë të theksuar sepse ka një biznes sezonal, domethënë kemi maksimale 6 muaj kemi sezon dhe 6 muaj të tjerë domethënë punojnësit i janë të pa, nuk justifikojnë punën e tyre, kështu që jemi detyruar, është një gjë që mendoj që duhet, nuk po e zgjidhim mende, e kemi zgjidhur tash. Unë do isha shumë i lumtur që të gjithë industria e turizmit në Shqipëri të kishe vetëm punojës shqiptar, të trajnojshin vetëm punojës shqiptar, por jemi të detyruar, po bëjmë disa vite dhe më thënë që marim të huaj, ndërsa për 2021 do marim edhe më shumë se sa viti që kaloj, kështu që do jetë një gangre, do të thënë një gjë e pasgjithshme, nuk e dim si do vej, do bëjnë pa mundur, do të të ngremi strategji që t'i mbajmë shqiptarë këtu. A do mundim këtë nuk e dim, por do të bëjmë të pa mundur që të pak të 90% e personelit të jetë shqiptarë, kështu që mendoj që është shumë e vështirë për të zgjidhur, por ne kemi bërë edhe zgjidhje, do të thënë me të huaj, turqit do të mjeshtra turqë të hotelet tona kanë qenë prezent prej disa vitesh, si vjet do të marrim edhe më shumë, do të thënë minimalisht 10% më shumë të huaj se sa kemi pas vitin që kaloi, dhe kjo nuk e di çfarë trendi do ketë për të ardhmen, por është shumë vështirë që ta kemi gjithë industrinë me punojë shqiptarë. Nuk di se çfarë do të bëhet. Fatos ja afi me panelin. Jo, Fatos, deshta me të pyetur diçka, se ju e përmend ndoshta ekipin një minutë e pak ku drejt e storia, kemi një histori, mande një kronikë që na vjen edhe flasim për kuksin, po realisht ju e përmendet turistin, si më potencialisht, që vjen në Shqipëri tash e disa vjet, po nuk është që vjen veç për detin, apo jo, një turist që viziton Shqipërinë vjen edhe për detin, vjen edhe për malin, vjen edhe për trashëgiminë kulturore, historike, gjitha ato vende të mrekullueshme që i ka Shqipëria, apo jo, si më thonë, apo një turist vjen edhe i kombinon gjitha këto, brenda një pakete, nuk e di, një javore, edhe ma gjatë në shta. E kemi studiuar turizmin dhe realisht një turist edhe pse vjen për të bërë plazh, vjen për një turist për të bërë, domethënë për të frekuentuar hotelet në Bregdet, përsëri ata janë shumë, duan të ulumtojnë çfarë bëhet, duan të dinë për historinë, dhe është e pamundur që një turist i huaj, qoftë ai edhe çek, polak, nuk ka rëndësi, domethënë ashtu, e ka shumë dëshirë dhe një ose dy ditë bën guida për të njohë historinë dhe trashëgiminë kulturore të vendit tonë, kanë interes të shtuar, gjë të cilën po e vrem çdo vite më shumë, sepse kemi turist jo vetëm në sezon, në pikun e sezonit, por e kemi të shtrirë gjatë qytetet e Shqipërisë, domethënë po frekuentohen nga grupe turistësh, sidomos moshat e treta, edhe gjatë gjithë vitit për të njohur historinë dhe trashëgiminë kulturore të vendit të Shqipërisë, e cila për Shqipërisë, Kosovës, të cilët për fatin tonë të mirë e ka të pasur, dhe duhet, gabimi jonë është që duhet ta promovojmë edhe më fort për të njohur këto historinë dhe trashëgiminë kulturore të vendit tonë, plus bukurive natyrore që Shqipëria i ka, po Kosova i ka edhe më shumë se sa Shqipëria, kështu që duhet të jemi promovues të mirë të atyre gjërave të cilët Zoti na i ka falur, dhe ne duhet të tregojmë të tjerëve që këto ekzistojnë në Shqipërinë tonë dhe duhen vizituar. Por thash, ne jemi të rinj në këtë industri dhe mendoj që jo vetëm
ne si hotelier, por edhe institucionet e shtetit e kuptuar që promovimi, marketimi është i domosdoshëm, është e vetmja rrugë për ta bërë Shqipërinë, Kosovën të frekuentueshme dhe për të thënë të gjithë që ky vend, këto vende duhen eksploruar sepse Keca mëson, kanë një trashëgimi, kanë një bukurinë natyrore të shkëlqyer, kanë një klim të jashtëzakonshëm, kështu që nuk është rastësi që pensionistët italian duan të kalojnë, domethënë vitet e jetës së tyre të kalojnë në Shqipëri për shkak të kësaj lloj klime, për shkak të edhe zhvillimeve që do ta themi që kanë marrë qytetet e Shqipërisë. Kështu që janë shumë gjëra pozitive të cilët ne i kemi dhe duhet t'i marketojmë. Mirë, Fatos, atë kronika që e tham, apo? Po, se përmendi se ka shumë turist polak në Shqipëri. Ata janë të manitur me bukuritë natyrore të vendit tonë dhe kanë pushtuar edhe kuksin, ze dursin ka vite që kanë pushtuar, por edhe kuksin. Edhe është shumë me rëndësi që ti marrin, po, sepse ndikon, tur operatorët ndikojnë. Ti do t'jesh në Prishtinë të premte në panajirin e turizmit dhe, unë nuk e di, unë e di që e keshit fafën, por zdi që a kërkon të ashti, ato me pa Kosovën, me pa se që ka ofronë Kosova. E pytja fundi dhe e përmbyllu. Jo, s'ka pytja, thjesht e falenderojmë se. Me të të drejtën thash, kur sa përmëndë Kosovën, unë them, kam falenderimin nga pas, por turizmi, panajirin e turizmit në Kosovë, realisht, dhe më thënë, baki, unë përbërit disa vite që e ndjek, bërë një organizim perfekt. Shoh që ka interes të jashtëzakonshëm, në vjet bëm dhe 2-3 kontakte shumë të forta, kështu që mendoj që ose këshilloj të gjithë vinë ta vizitojnë panajirin e turizmit të Kosovës, se do jetë i mrekullueshëm, se di që organizatori i saj është njëri shumë pozitiv. Kështu që